Restaurimi i urës së mesit dhe kalasë së Drishtit, dy monumente të rëndësisë së parë të trashëgimisë historike kulturore, u shpallën si projekt për ndërhyrje nga kryeministri Edi Rama pak ditë më parë, por këtë qeveria shqiptare po bashkëpunon me IPAN që financon në objekte të kësaj natyre. Sa i përket urës së mesit, puna do të fillojë me sistemimin e mjedisit, vendosjen e stolave, instalimin e sistemit të ndriçimit elektrik për të vijuar me restaurime deri në detaje. Me restaurimin e plot përfshijm komplet të gjithë 13 harqet, këmbët e urës, pjesën e kaldrëmit, gjithçka që ka në mbetësinë e saj ure, gjithçka do të restaurohet, gur me gur. Ndërsa për kalan e Drishtit, fillimisht do të ndërtohet rruga për të vazhduar me strukturat morale. Për sa i përket kalas së Drishtit, problemi i parë që shfaqet në atë monument është mungesa një rruge e cila bën të mundur dhe aksesin ndoshta dhe vizitorët më të shpesht për sa i përket këtij objekti. Dhe dërë këtë Shkodër ka menduar që hapi parë që do të ndiqet, përsa i përket fazës restauruese të kalas, do të jetë hapja e rrugës. Pra si fillim do të jetë hapja rrugës, pastaj do të konsistoj edhe në restaurimin e strukturave morale të kalas. Ura Mesit u ndërtuar në vitin 1768 nga Mehmet Pash Bushatliu, ndërsa kalaja Drishtit e ka zënë afille në shekullin e 13. Vetë Drishti është një fshat që i përket periudhës romake, që të dyja këto objekte gjithnjë kanë tërhequr turistë të shumë nga vende të ndryshme të botës, falë dëshmive të tyre historike si dhe peizazhit të bukur natyror që i rrethon.